Gjukata e lartë të cila prej muaj është kanë gelu në ngërç duket të është drejt funksionimit. Prokuroria e përgjithshme përfundon hetimin për 22 kandidatët që ogarojnë për tre vende për antarët e gjukatës e lartë. Burimet zyrtare pra në organi qëndror të akuzës thanë se i kanë dorzuar këshillit e lartë gjysor dokumentacionin e zbardhur me shkrim për 22 kandidatët që vinë nga jash sistemi të drejtësis. Mësohet se 22 dokumentet i andorzuar në KLG në datën 2 shtator, ndërkohë që apati i fundit ishte data 5. Burime nga Prokuroria e përgjishme se se dokumentet mbajnë bajnë firmen e Prokurorit atë në dhe për të 22 kandidatët nuk janë konstatuar se në vitet e fundit të ketë pasur hetima për ndjekje penale. Pas dyrtarizimi të 22 kandidatëve që garojnë për tre vendet në gjykatën e lartë ishte KLG që nisi me njëherë vetingun për ta për miratimin e relatorëve. Përveç prokurorisë së përgjithshme, verifikimi për 22 kandidatët është bërë edhe nga Inspektorati i Pasurisë, si edhe nga Drejtësia e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar. Ndërkohë që këto dy institucione kanë dhënë edhe një ditë kohë që të dorëzojnë në KLG shkelet që mund të kenë konstatuar për se cilin kandidat. Gjukat e lartë duhet të funksionoj me 19 antarë, ku 16 për tyre duhet të jenë gjyqtarë karjere dhe tre nga avokatia, shëqëria civile, pedagog ose jurist ishquar me mbi 15 vjetë punë. Të parë që të gjukate, do të zgjidhen për anëtar të kësaj gjykate do të jenë tre anëtarë që vijnë nga jashtë sistemi të drejtësisë. Në listën e 22 kandidatëve gjendet edhe emri i ish prokurorit të përgjithshëm Theodori Sollaku, drejtori i shkollës së magjistraturës Sokol Sadushaj, si edhe njerëz që vijnë nga bota akademike, si Ervin Pupe dhe Kestrin Katro, apo edhe i ish zyrtar të ish KLD-së si Ilir Panda.